not poezis. Și cred că eu deja am trecut pe rat poezii în general, ca ce n-a tot ce ndrisa. Hai de dole, mă, n-a rina mi spin. Știu. Para să mi-a nis șoacea ce atien pula ce n-a gândul, știu. Ai comunitate receptoare, consider un milezu de sa poezii, me boni conga, dar tash ești pregătit ia 20 minute. Ata și n-am rapa skena. Nu vezi të shqiptare e një... Ok. Që ndrejsa që është gjithashtu pjesa në të dhe është e shoqja e... Po, për ndryshe Edliri është i martum me një aktore, gjithashtu Donika me një aktor. Kanë partner aktor, urime një me edhe për bebën. Urime Lindja Djalit e për shëndesëm. Edhe Donika i ka bo dy beba. Edhe që Andrej sa të ke, hajde dalim, unë e kësha meri qëtu pezin të ke, hajde dalim, edhe na dhe biqërinë, qëtu me shpinë dhe bojnë, ka pak qështu. Unë asë mujshë më nalë, duke ishë, pu, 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 hajde, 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 të po nese, zdullën, fund. Zdullën, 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 pezin. Atina që i ke shkru pezin, nuk i pëlqej, tha, ti u dosh me konë këtu prej fillimit në skenë, po nese. Si abysh Allah ilim falë, por zotëm, falë që i ledzova. E poezin vazhda. Le në mërë e Robertin, Robert për më dhimë. Kjo është koreograf, atë në kjo është... Kjo s'ka në gjarje, nuk aksis, kjo është shumë serio. Ishtë nata e poezis, Gjike. Kisha mja nisën e me një kong, edhe... A i kong kong të mirë? Së ndoja vane. Vrejt, së të tjetëra. A jo mirë? Super. Ndine që fustoni, pak. Kjo është pas taj tjetër. Tjetër qashti. Atë të këshyrëm na. Edhe... Dole one, edhe që ato det kisha problem, diqka mu shfaq migrena e, jo s'ma bajke zhurmen, jo drita, jo s'di diqka. Edhe dalë one në skenë, krytë qështu, të e ndrejsh mikrofonin, janiz me piano, se që i krytë zeli dritën, fup, ndrejsh mektore, po. Se po menojna që krejtë e njojnë zelin. Krejtë e njojnë zelin, garante njemi një zelin. Edhe ju, më s'u lëratni, edhe një kështë zeli. Edhe të malëshon zeli, reflektorin edhe one vish një ftyrë diqka që shto edhe piano e zoni bam më hup, më fokusi, të haroj ku jëm, zdisho as më janis kongës, as kur gjo edhe vish që akum bo, kadal, kadal, alzan se si e diqka në to, alzan i pianist edhe kishe abden, aje ka fajn aje ka fajn, edhe ju më fru të qika thash nuk pe di kongën, edhe na thash edhe zdi ku jëm edhe këto vish që në me të kështu të më këqyr edhe këto as na edhe jam bo, hajte. Ja niske kjo, na ishëm kori i kongës sajnë, edhe kjo ja niske tesin, edhe na kena pas qatë pjesën ta-ta-ta-ta dhe diqka. Edhe na pjesën e sajnë, kur s'na ka interesu me mësua, më kuptan. Si e kini ditë? O, diqka është me të dua? Jo, është o që të shështë. Thash, hajde Alzan edhe njerë, thash, mos po në kujtohet. Edhe, thash, adin shka, Ljane, nuk po du me kënu hesh, edhe bona kështë po idhnona dhe dola për skenës. Thash, o në gjithë qona, kamerat lutem. Përndish pak. Edhe, o në kështu, thash, adin shka, Ljane krejt, jom dalë ma skenës, edhe kërë jom dalë, vishë jom ullë, kamera, ullu. Të majtë kryqë që shto dhe krejt për ma, qka u bo, qka u bo. Thash, tekste, kryt, edhe zdi qa ka jom, di shka, edhe vishë kom pa një tekst, konga, edhe jom dalë, si zoj, thash, okej, hajtë edhe njëherë. Ama, janisa kongës, u kry konga, dola për skenës, a unë kom pas me nejtë halon skenë, po vish dola për masë, edhe thash, zana të menu që ja kun qru fora, sajna, alzanit të menu që ja kena lëshu fore alzanit, grupi të menu që na me zonën, krejt këta menu ishën që na me dikon kena bashkëpunu edhe krejt të ma... A kërkush... Robert dhe ka një që si e kërka. E Robert i përma, ta të di shka me që e papa kry dola, e knova kongën edhe... U kry, nona e vakive, gjithë më do.